le mémoriser. Faleminderit Zoja Hysi, nderuar koleg. Para pak kohësh, në këtë foltore kam deklaruar që mos bëni propagandë me shnetin e qytetarëve shqiptar. Ishte koha kur nga shteti rus, me sa më e mend, u ofruaj ndihmë për një dozë caktuar vaksinash për të vaksinuar qytetarët shqiptarë. Në atë kohë nuk di pse, bët parimorin e mëllë me iden që ju jeni ndarë përfundimisht nga ideologjia, propaganda dhe politika e aspiruzve shpirtëror cilët partia që sot përfaqësoni i ka rrajt nga nëntori 41-shit. Shumë mirë bëhet që më në fund e kuptuat që marrveshja, gjoja sekrete me Pfizerin për 2 vjet rresht, pra deri në dhjetor të 2022-shit, nuk di se çfarë efekti do të ketë deri në atë kohë. Është një marrveshje që na u shit si show, propagandë, arritje, sukses, triumf si i pari vend që botnamin. Qa thonë shifrat sot? Gjohë më vëmendje Ministrën e Shëndetësisë dhe thotë deri tash Shqipëria ka siguruar dhe ka 90,000 vaksina. Që do të thotë, janë vaksinuar 45,000 individ. 30% e mësuesve janë vaksinuar me AstraZeneca. Nuk më hënë punë fare me çfarë lloj vaksinash, nëse vaksinat janë certifikuar nga organizmat prestigjoz ndërkombëtar që mbikëqyrin shëndetin publik në këtë pandemi që ka mulluar gjithë botën. 36,000 mësues ka Shqipëria, keni vaksinuar 10,000. Nëse 30% është shifër reale. Do të vaksinoj me vaksinën Sputnik ruse, moshën mbi 80 vjeç. Aja dalin do të 10,000 vaksina për 203,000 individ të moshës mbi 75 vjeç që janë pensionistë nga 606,000 pensionistë që ka ky vend? Jo. Do të thotë do të vaksinohen me 10,000 vaksinat e ardhura nga Rusia, 5,000 individ të moshës mbi 75 vjeç nga 203,000 që ka ky vend. Propaganda e daljes me tenxhere në dorë, me termus, me trasta, për çdo ngarkesë, për i grusht vaksinash, është e pështirë. Spari nuk është sadaka dhe bamirësi e juaja, po është vaksinë e blerë nga taksa e qytetarëve shqiptar me çmim, cilën ky parlament ka ratifikuar i marrëveshje me kompaninë Pfizer. Zdyti, edhe ata që janë peshqesh, 10,000 vaksina peshqesh nga 12 euro vaksina bëjnë 12,000 euro. E falenderojmë princin e kurorës, apo cili do, që mund të bëj peshqesh vaksina në këtë kohë krize për i popull që është as mrena, as jashtë Europës dhe i lamë shirt fatit në këtë pandemi prej rreth 13-14 muajsh. Por nuk besoj që është në hata e madhe kur nga cili do kryetar shteti, cili do shtet, apo prins qoftë kë, dërgon peshqesh 12,000 euro aqë sa tre qereku i kandidatëve për kandidatë t'juit i kanë kostume. Unë do doja dija kur planifikohet me gjitha levizet e mekanizmet e juja që të vaksinohet më shumë se gjysma e qytetarëve shqiptarët pak. E duke besuar që avash-avash pandemia të humbi agresivitetin e saj e të krijohet i farë imuniteti i tufës, që shqiptarë tjenë qetë, ashtu si i pjesë e vogël në shtaj vendëve të BE-së, që kanë arritur të vaksinojnë hap pas hapi pjesë dërmuset popullësisë tyre. Pra me këtë ritëm,
Shqipërisë i duhen 6 milion vaksina, ta din shqiptar. Ne jemi 3 milion shqiptar këtu dhe rreth 2 milion i kemi jashtë. Nuk po e mendoj që dhe ata 2 milion jashtë pjesë janë pa letra, nështë do t'i kushtohet që t'vinë ta bëjnë vendin e tyre vaksinën. Flas për këto 3 milion që janë këtu. Me këtë ritëm që u mbyll marsi me 90.000 vaksina, a mund të më thoni se sa kohë do duhet që ky vend siguroj 6 milion vaksinat e nevojshme për të vaksinuar qytetarët shqiptar? Autorizimi që kërkohet nga kuvendi mbas aktit normativ është që përveç Ministrisë së Shëndetësisë të negocioj edhe Ministri i Ndërtimeve për Tërmetin, se çfarë lidhje ka Ministria e Tërmetit me vaksinën, te nuk e di, a di në antarë qeverie përveç Ministrit Tërmetit, a nuk e di. As kam besim ke ju, zoja ministre, që dund t'ja hapin negocimin këti të qametit? A e në ju, Ministria përgjegjëse e injekcionit, e kujdesit, e transportit, e vaksinimit, a dhe bëjmë e skela kë? A pun lekës këtu? Pa hanë e të që keni, 1 miliard e 150 milion, në 17 shkurt viti që shko, i mori kë i Tërmetit për të ndërtu. E përveç sistemi 3D, ka ndërtu o pingat e shera. Zë shqe dhe ke vaksinit dhe fusni. I shala nuk hapër të i tender për e qelë fiku nga Ministri e Bujqësisë, prap të i dhe ebni. Zë ministre, nuk e di se sa e informuar për ngjarje makabër transmetuar më ram nga një emision investigativ i gazetares Alketa Çeku. Indjeri Luan Zeqiri i shtruar në Vlorë me 27 dhjetor. Ka ndruar jetë në 6 janar dhe ka humbë 70 ditë në frigoriferin e morgut. Nga Harbutleku e ati mjeku Palaqo që i thoshte ikë se stagjeon të tatë atje në Vlorë. Nëse duon të përdorim të njëjtin standard për çdo fenomen, i bëj thirrje spakut të filloj me i herë hetimet për atë grup banditësh të veshur me bluzët bardha në Vlorë edhe për menefregizmin e pseudo mjekve të Covid-1-shit atë infektivit, liderës e cilës na i keni fut në listë si shpëtimtarët nëjtë kësaj pandemije. Nuk ka më turp, nuk ka më krim, nuk ka më përdhosje të gufamës kur familjarët nuk dinin se ku e kanë të dashën e tyre, baban e tyre dhe shkojnë e morin ma stau ditësh, masi televizioni dhe gazetare investigative shfaq kronikën. Unë nuk di se si shtrohen në infektiv. A janë me inventar ajo? Trajtohen njerëzit, ku di unë? Të të themë si baktia, jo. Edhe baktit kanë pati inventar të rregullt. Ndaj bëj thirrje prokurorisë të filloj hetimet, si për atë palaçon Vlorë, edhe për këta të drejtorisë qesutes, të infektivit, dhe cili do që është përgjegjës për hedhjen e gufamës e Luan Zeqirit dhe harresën e tij në morgë prej afro 2 muaj gjysë. Kjo është e shnetësi që u premtu të shqiptarëve në 2013 në shembullore, shnetësia që duam, shnetësi falas, edhe vini këtu në këtë sallë, her pas here, duke na u krekosur si gjeli majpehut me akte normativ, të cilat, as më shumë e as më pak, janë lëpirjet e asaj që keni përshtyrë një seancë mbarë. Dikur thoni që nuk i morim ne nga rusi. Jo. Ju antirusë të mdhej. Tre qere ku tujt ju bësh kontrol të banes, po su gjete Marksin varë, të këdhoma ku hani, në vend fotografisë babës, po plaqa unë. Ju që më për të folë shumitë, së mani Enverin, në dhomë gjumit Leninin, po shkërvatit Stalinin, ju të kundërshtonit rusët. Po merë nërë vaksinat edhe dhjes një posme dhe bishni për pjetë. Stalini vetë po i prodhoj vaksinat, unë do të votoj me qefë, unë. Jo ju që fëtisni për Stalinin. Ore, unë e shikoj. Nuk e di, a hynë këtu ke kjo moshe të bëjë vaksinat ruse, këj që po përmendi ajo, si grup moshe. Merë nërë vaksinat, edhe e rëndësishme është të vaksinohen qytetarët.
O e pse keni ndarë ju me grupë mashe, keni qefë që nostalgjike të komunizmit, mori vaksinë ruse, këta që janë 80 vjeç, atje u ka ngellë sahati? Kusht të doj, ato u lanë të të bëj. A i që zbonë vaksinë ruse, në krahut, për e ka vaksinën ruse në trutë kokës, po në sferë shkoftë, për. Nuk është halë i grusht bolshevikës që u ka ngellë menje ke Stalini këtu, nuk është halë i qytetarëve shqiptarë. Dhe unë, atë që shofë me rezerva, është që propagandën e keni 10 fish më të madhe se punën. 9.000 vaksina në 2 të nxere gjësej. Keni dalë vetëm naft. Eskorta kryeministrit dhe ministrë e shnjësis ka dalë 9 herë në rinas, vetëm naft. Do të kishit bëhet 2 të nxere vaksina më shumë. Na e kurseni këtë propagandë bajate, nuk jam parat e ju jelë. Asë për bani bëmirësi, bëmirësi. Ju pamë kur atër meti. Bamirësit pështirë me qesën dyrë të fukarejnëve. Bamirësit ju, gjusë për ju nuk dini se keni rrasë e fisë, nuk ju fëton një ndasë, nuk ju flisë një vlamë vla, bëni bamirësit ju. Ndaj, paksoni vjedhjen, gjeni budget, negocioni e morini ku shta prodhoj. Afrika, Kina, India, Bashkimi Sovjetik, merë një vaksina për qytetarë shqiptarë. Ju falenderit. Falenderit, zoti Murizi.